është kur më shef dikun në asi, ose në shumësinë e objekteve. Kështu që tashi Carl Sagan, nështëta keni ndizuar, kështu një kozmolog, astronomi famshëm, thotë në qëfë se shkon në podrum atje, shep babgjyshin e katrazyshin që ka vdekur pra 80 vjetë, 100 vjetë, mos u frigo. Ai është zhvendosur nga një universitet paralel në universitetin e tillë. Prandaj është interesante që ke bisedu me njerëz, sa njerëz kanë thënë se unë e kam pa lugatën, unë e kam pa diçka, e tash ti ata që kanë pa, ne nuk po i dim. Por si se zakonisht ata që kanë pa nuk flasin fort. Ose kur flitet që dikush ka veti të veçanta. Se nuk jam gjithë njerëzit me veti identike. Ti ke pa gjurmat papilare ekzistojnë të njerëzit. Pra dhe në kuptimin mendor, pra në kuptimin energetik dhe signalit mençur, përkatësit kuptimin shpirtënor, dalojnë njerëzit njëri për tjetrit. Okay. Dhe në qëfë se dikur shtot që unë e kom veti mbi natyrore, ti e kap me rezervë, pra si se aj që në qëfë se i ka, aj sëtot, kurse sa shumë po thonë edhe ta është i se dinë se cilë e ka atë vërtetën. A ekziston dashuria? Si e definon shkenca dashurinë? Po, mi o thonë të vërtetën, unë e kam takuar me Harishin, që se keni ndigjuar prej... Okej, po. Dhe mi ka dhanë disa, një 100 ashtu ato kaseta kanë qenë në të kohë, edhe unë e kam lezuar shumë, dhe me thonë jam nëzënë si me Harishin në të kuptim. A i ka qenë fizikanë i Harvardit dikur, edhe bo, dhe me thonë, ka studiu vedat e gjitën edhe a i ka praktikuar format ndryshme të jogës, unë i kam su dy prej tërë, prej ti. Edhe e praktikoj, për zdo me nxes, e praktikoj jogën. Dhe Maharishi ka themelu shkollat ndryshme tjera tjera, që mës të reklamojnë Maharishin për kunder shkencëtarëve eminent. Themelu si një... Njërët të veçantë të mënduarit e transistizmë. Prasim për njërën për njërëzë më të arritu në atë shkencë. Po, në yoga dhe kështu që forme, kështu në format yoga, mesin e tërë dhe yoga djelorë, që ajë se ka praktiku, pa e ka ditë. Pra ndëj, ajë fletë për këto tema. Në qëfë se zjedhë njërën nga temat, unë kisha me qenë se kam dëgjuar shumë prej ti, një dyherë kam takuar kështu fizikisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që mi ka adhuruar ato dhe kam një hëri shumë të bollshme, me qenë se mi kam su dy format të jogave të cilat i praktikoj. I bënë endë, praktikoj endë? Po, praktikoj për zëndit. Se ne ju pam në kuvend, ju kanë, ju është bërë viral ajo video, duke bërë zgjatit të muskujve, por... Po, a ishte një formë... Se nuk i futen deputetet në joga, kanë shumë nevoj. Po, duhet pa tjetër. Seriosisht. Duhet pa tjetër. Për nalësh me mendu në të kuvend. Do më thonë, relaksimi muskujve, relaksimi trupit, rritë tolerancën, rritë harmoninë, komunikimin e lëmut mes njerëzve, gjitha këto patëkesisht në mungojnë. Gjithmonë janë njerëz të vërzum, të komunikojmë me therra, me asi, por qëta qoftë. Kjo është ajo... Ka nevoj për shumë dashuria, të më takë. Qëse më pyt, po ajo është fjalla. E, tashi, Maharishi thotë që dashuria nuk egzista. Ti është, dhe më thoni, nevojat? Ma thajë dhe zemë, profesor. A i thot. Da i thajë me gjitha iluzionet. Edhe tashti është interesant. Kam përshqipin që gjithma e regjis tashmë janë larguar nga. Edhe tashti interesant të ne kam qëllu, rastësisht në Harvard, kam qëllu në mesin e digjuzve kura e foli. Pse nuk egziston? Edhe a i këtë, i këtyjën pëllet profesor aty, si do mos kishte, dhe më thonë, kështu pëllet prifta aty kishte, të cilët kësynë që rruë në ditë, do me thonë, qyrë se dashnija është, si pas parimeve të mirëqenis, dashnija është aja që mbajnë gjithë shkafen. Sakt. Regullon gjithë shkafen, koordinon gjithë shkafen, zbukuron, harmonizon e tjera. Pa a i thotë, unë e, a i të thotë, a i kishte qeni martuar, po si, thotë, unë e kom qeni martuar, edhe kom dasht grunë shumë, ma te përse kërkush, përsi se unë doja vetë vetën dhe unë faktikisht të ike, unë doja vetë vetën, prandeje dojshate. Dhe më thonë, nevojët e motivet e mija e determinojnë. Me që unë spajtohëm me te, por që? A i thoshtë, me që nëse përpytë, shka mendojnë edhe shkenca transcendentale, se kjo që u të shkencë, për te shkencë, dhe më thonë. Okay. Behind the science.
Jemi diku... Unë kam qef me mu kufizu mrena kufive të shkencës, mës me dalë për të i shkencës. I kemi, po tash të flasim pak edhe si politikanë, se i kemi konsumuar shumë minuta